Katër persona të asfiksuar nga tymi, mes të cilëve tre zjarfikës dhe një qytetar, si dhe dëme të konsiderueshme materiale, është bilanci zjarri që përfshiu një pallat 10 katësh në lagjen Beslidhja, pranurës së Cenit në Lezhë. Flakët të cilët ranë në panelin elektrik të objektit, solën frikë dhe panik të banorët, të cilët mes tymit arritën të dalin nga shtëpitë e tyre. Ndërhyrja shpejt e shërbimit zjarfikës bëri që flakët të mos përhapen në këtë palat si dhe objektet të tjera aty pranë, por prania e tymit solli një situatë problematike. Banorët thonë se dolën të alarmuar nga shtëpit, dërsa pjesa më e madhe e tyre e kaluan natën jashtë apo tek të afërmit e tyre. Situata u normalizua në orët e para të mëngjesit të së hënës, por familjarët dhe bizneset në zonë vjojnë të jenë errësirë. Policia ka vendosur një shirit në pjesën kura zjarri, ndërsa ende nuk dihet se kur mund të nisë puna për riparimin e dëmeve dhe rikthimin e energjisë elektrike në këto objekt. A ishe aty të shpiku në ollë? Po, ishe në shpiku në ollë. Na vesh ko në mosh shpia me ty me u kojdoj, vesh këna dalë brak, këna lanë dyrt hapë, këna dalë brak në sekonda. Ka plasë zaj e gjeneratori poshtë, edhe ka dalë tim i komplet me në prinë, ka të pare dhe në ka dhjetë. Po s'ke si më gjithë, zë des me në, si të një me pas shtetë, tre ditë i erë nuk delë, zë nuk kanë kan vindilatora këta. Lotë më rëvurë, tre vetë i kanë qi spital. A të fiksu? Po, nuk e dhja pushtojnë atë avdesi. Nuk pat panik me shkush mujtë për me dalë. Që u bloku më kretë, më fytë, në organet trupit. Me pas shtetë, dhe me thonë tani në ledhi që në për hotel, në për njerës, se unë, për shumë, usëm ku shkaj, unë jam jarë sa ndë, usëm ku, s'kam njerës të të. Ja, që të bajnë, po hinë tanë mrenë, po pëdishin tanë, do hinë onë, që të bajnë. Nga veprimet paraprake, dyshohet se zjarri në panelin elektrik të pallatit 10 katësh, ku jetojnë 10 familje si dhe janë të vendosura shumë biznese, ranga nga ngarkesa e madhe në rjetë.